Assalamu alaikum të ndëruar shiques të TV Artit, jeni në rubrikën e Ramazanit, në të cilën do të trajtim tema të ndryshme, për tyre është rubrika veçorit e muajt të Ramazanit. Ndërto e kemi zgjedhur temën të flasim ne dhe Kurani Kerimi. Si ka qenë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem me Kuranin, si kanë qenë shokët e ti, si kanë qenë gjeneratat pas ti, dhe si duhet të jemi ne me Kuranin. Pikse fari, fillim me falemderimin dhe Allahu Dhul Gjelal dhe duke dërguar salavate dhe selame mbi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjitha ta të cilet ndjekin dhe trasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Kjo sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu në hadithe se çdo dua e cila nuk fillon me falëndrim ndaj Allahut dhe salavat mbi pejgamberit, kjo është e pavlefshme. Pra nuk pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Shiqim se si ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Kur'anin. Në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam treguohet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka qenë njëri shumë bujar. Pra çdo herë ka bën mirë. Kush ka ardhur dhe i ka lipur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam diçka, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë atë të cilën e ka pas. Bidhe ndonjëherë ka ndodhur çka edhe teshën të cilën e ka pas në veten e tij, këmishën e vet e kanë nxjerrë nga shkaku i bujarisë së madhe të cilën e ka pas ky pejgamber. Andaj i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam në çdo rast ishte bujar. Mirpo më bujar i dërguari in sallallahu alajhi wasallam ka qenë gjatë muajit të Ramazanit hina yalqahu Jibril, kur e takonte Jibrilin alajhi wasallam, i cili ja mëson të Muhammedit sallallahu aleyhi vësallem Kuranin. Pra, pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, Gjibrili ja ka mësuar Kuranin. Ka qenë bujari dërguari Allah sallallahu aleyhi vësallem, mirë po, kur i vinte të Gjibrili, e takon të Gjibrilin, i cili ja mëson të Kuranin, ishte ende më bujar i dërguari in sallallahu aleyhi vësallem. Sa që në hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam potencohet se ishte i mirë dhe bujar gjatë Ramazanit, sikur era e cila vjen nga në Allahu subhanahu wa taala, sikur era e cila frin dhe e cila na freskon të gjithë neve, kështu ka qenë edhe i dërguari sallallahu aleyhi wasallam në veprat të mira gjatë Ramazanit, ka qenë sikur era. Kjo aludon se që njeriu gjatë këtij muaji duhet të jetë më i lëvizshëm dhe të mundohet sa më shumë të jetë bujar dhe të mëson sa më shumë Kur'anin. Në disa transmetime të tjera potencohet se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam gjatë çdo vitit Gjibrili ja ka mësuar Kur'anin. Ndërsa gjatë vitit të cilit edhe vdiq i dërguari Allahu sallam, Gjibrili alayhis salam ja përsëriti dhe ja mësoi Kur'anin, diher pra diher e ka bën hatme komplet i dërguari in sallallahu alaihi wasallam. Këtë mucize, këtë Kur'an të cilën e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ne e kemi trasu, është transmitu të këne dhe transmitu gjenerat pas gjenerate dhe do të ngele deri në ditën e gjikimit. Nuk mund të hinë e kota dhe e shtremta asësi këti libri të Allahut Dhul Gjelal, kësaj mrekullie të madhe të cilën na i la Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, mucizja me madhe, mrekullia me madhe, që ka ngel për ne, është Kurani Kerimit. Udhëzim për ne është Kurani Kerimi.
Kurani është ai i cili në nëzjerë prej erësirës në dritë. Kurani është ai i cili të mëson rrugën për ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Në qëfë se nuk do të na kishte zbritë Allah subhanahu wa ta'ala, këtë Kurani nuk do të adishim rrugën për te ka Allahu i lartë madhëruar. Andaj, shiqojmë të dërguarin Allahu sallallahu aleyhi ve sellem se çka në thot për këtë Kuran. Në qëfë se dim vlerat e librit të Allahu subhanahu wa ta'ala, vlerat e leximit të Kuranit, atër kjo do të në ndimoj shumë çka gjatë muaj të Ramazanit sa më shumë të lexojmë Kuranin. Nuk ka zbritur Kuranit të lexohet vetëm se për të vdekurit, si që është bërë tradit të këne të këtrojet tona. Kurani ka zbritur për të gjallit. Dhe në shumë ajetë Allah subhanahu wa ta'ala thot, e felajet e debberu në Kur'an, a nuk meditojnë ata mbi Kuranin, e kemi zbritur Kuranin për të gjallet, nuk është Kurani t'ju lexohet vetëm të vdekurve. Nuk ka qenë traditë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të lexon Kur'an për të vdekurit. Nuk ka lexuar as për fëmijët e vet të cilët i kanë vdekur dhe as për shokët e tij të cilët i ka dashur shumë kur ka vdekur dënjëri prej tyre, nuk ju ka lexuar as Yasin, nuk ju ka bërë as Hatme e kështu me radhë. Kurani ka zbritur të lexohet, të meditohet rreth tij. Praktike të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kuranin të lexon çdo kush për veten e tij. Kështu kanë vepruar edhe shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kështu kanë vepruar edhe gjenerata të pas, ndërsa për fat të keq në kohën e sodit e shohim se shumica e njerëzve lexojnë Kuranin për të vdekurt. Edhe pse ka polemika të ndryshme të ulemave se vallë ai shkon leximi i Kuranit ati të vdekurit të cilit tja ke ledzu, disa për e tyre thujnë se nuk i shkon, një shumit tjetër thujnë se i shkon. Si do qoftë, prap se prap njeri ju duhet të fokusohet në atë mesatarin, pra të shesë se qka ka vepruar i dërguar i sallallahu aleyhi ve sellem. Në qoftë se e shofim jetën e ti, e vërejmë se e ka ledzuar Kuranin për vete dhe nuk e ka bon një jetë dikujt tjetër. Plus këtu hinë edhe diska tjetër, që ka është më keqë se Kurani nuk lexohet për pare. Edhe në qëfë se ja lexon dikujt të vdekurve, për shpirtin e tyre nuk tolerohet për këtë gjatë të mirën para. Sepse këtu humbën një jeti dhe kjo vepër nuk bëhet për hirtë Allahut subhanu e tala. Edhe ata të cilët kam thonë që lejohet, mirë për nuk lejohet të mirët para për leximin e Kuranit, nga se duhet kthehemi tek ajo për të cilën ka zbritur Kurani Kerimi, nuk është vetëm thjesht të lexohet vetëm për të vdekurit, edhe të mos praktikohet në jetën e përditshme. Sepse përcjell Omeri radiallahu anhu edhe thotë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Me të vërtet Allahu Dhul Xhelal me këtë Kuran do t'i ngrit disa popuj dhe do t'i ullë disa të tjerë." Ata të cilet e marrin Kuranin dhe punojnë si pas Kuranit, ju përmbahen dispozitave të Kuranit, Allahu Dhul Gjelal këta i ngrit edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Ata të cilet i largohon Kuranin Kerimit, ja kthejnë shpinën Kuranin Kerimit, çka ndodhë, po shtërsimi i tyre është edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Nisur nga kjo, të shofim se cilat veprat të bëjnë mirë ti, pas vdekjes tonë dhe e ka tregu për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem dhe ka thanë, i dha matë ibn Adem in kata amelohu illa min thelath, kur vdes i biri Ademit veprat e ti ndërpritën për posë se tre gjërave. Sadaka të ngjarje, sadaka e rjetëshme, dikush i cili i kalon një shtëpi dhe njërzit rinë në ta, apo e ka ndërtu një ur, apo ka ndreq një farqeshme, ku njërzit pinë, kjo sadaka i shkon ati. Vëlle dunsali jedë ule, fmiu i mirë i cili lutët
për prindrin, kjo i shkon direkt, dhe e treta është ilmu njën të faubi, dituria nga cila ka dobi, ose ke këshilu dikant, ose ke lënë dhe një liber, dhe pas dekjes tande, lexohet ajo, shpërblimin e merë edhe në qoftë se ke vdekur ti. Dhe në disa transmitime është se sadakaja ju shkon të vdekurve. Dërsa, qëllimi kryesor i zbritjes së Kuranit është meditimi. Nuk është thjesht vetëm leximi. Të lexohet Kurani ka shpërblim të madh. Mirë po, shpërblimi është më i madh dhe më shumë reflekton tek tjerët kur edhe meditohet rreth ti. Pas meditimit vjen edhe praktikimi i Kuranit. Si ishte i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam me praktikimin e Kuranit, tregon Aisha radiallahu anha dhe thot se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte Kurani gjallë i cili hec në sipërfaqen e tokës. Të ndëruar shqyqës, jemi me temën ne dhe Kurani Kerimi në Ramazan. I dërguar e sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Othmanit radiallahu anhu, të cilin e përcjell Othmani radiallahu anhu, transmetohet se ka thanë: Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, më i miri prej jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe atë u mëson të tjerëve. Nuk është e rastishme se këtë hadith e bën rivajet apo e transmeton Uthmani radiallahu anhu, i cili gjdoher ka qenë lexues i Kur'anit. Tregohet në për disa libra të historisë se gjatë muajt të Ramazanit, brenda natës e ka bo një hatme. Dikush mund të çuditet edhe të those se si mundet për një natë të bën hatme Kuranin. Pike e parë është bereqeti në ko, Allahu ju ka dhonë bereqet në ko, edhe dyta është ai cili është hafis i fort i Kuranit, e ka shumë letë leximin e Kuranit. Ndërsa ai cili e ka hifzin e dobët, në zënjen përmenç pra nuk e ka të mirë, për këtë është rënd leximi i Kuranit apo i ndodhin gabime dhe harohet gjatë leximit të tij. A nuk është kjo e tepërt, siç ka thënë pejgamberi s.a.s. me një hadith tjetër, se ai cili e lexon Kuranin në më pak se 3 ditë nuk kupton diçka prej saj. Valla ka kundërshtim ndërmjet kësaj vepre të Uthmanit dhe hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët kur e kanë komentuar këtë kanë thënë se nuk ka kundërshtim. Pse? Sepse në momentet në të cilët është mirë leximi i Kuranit apo shtohen shpërblimet dhe veprat janë më me vlerë tek Allahu subhanahu wa taala, në këto raste është mirë çka të shpeshtohet leximi i Kuranit, pra siç është gjatë muajit të Ramazanit. Për këtë arsye, këtu e vërejmë një cilësi dhe një veçori të madhe të Uthmanit radiallahu anhu, dhe nuk është rastishme se ki ceket në këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot se më i miri prej jush është ai cili e mëson Kuranin dhe u mëson atë të tjerëve. E shofim se si ka qenë i dërguar i sallallahu alaihi wasallam me leximin e Kuranit. Aisha radiallahu anha tregon edhe thot se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur lexon të thot natën Kuran, gjoksi i tij nga të qajturit e math të pejgamberit së sërëm, të vinte sikur me qenë gjoksi i ti dhe një kazan i cili vlon. Krejt kjo nga friga të cilin e ka pas ndaj Allahut të Dhulxhelal. Prandaj, vall ne kur lexojmë Kur'an, a na rjedhin dhe njëherë si të lot. Edhe është diçka shumë
e vërtet, kur njeriu nuk e din kuptimin, atëherë nuk ndikohet shumë. Mirë po, kur e kupton arabishtën, atëherë e vërejnë se çfarë kuptimit të madh kanë fjalët e Allahut Dhulxhelal. Sot, elhamdulillah, në është lehtësuar çka Kur'anin e kemi edhe me koment apo të përkthyer në gjuhën shqipe. Andaj, duhet të meditojmë rreth ajeteve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, Allah xhishanuhu nuk e ka cekur rastësisht ku thotë sikur këtë Kur'an ta kishim zbritur mbi kodra, do të çaheshin kodrat. Andaj, kuptimin të cilin e ja ka ditur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe nga kjo, njeriu nuk e mban veten dhe i shpërthejn lotët nga friga ndaj Allahut Dhulxhelal. Dashuria e madhe të cilën e ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndaj Kuranit tregohet edhe në rastin e Hudhejfes radiallahu anhu, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, tregon dhe thotë: u lidhe, thot, njëherë të falem pas Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kur u lidhe, thot, në namaz me të, e lexoj elhamdullahin, suratul Fatiha, pas kësaj, thot, filloj me suratul Bakara. Dhe kur mbriti tek ajeti 100, thot, Hudhejfja radiallahu anhu, unë mendova, thot, se dhe të bjere në ruku. Prej surëve më të gjata në Kur'an është suratul Bakara. Pra, pravarësisht digjus e gjims të 50 fletë pravarësisht i ka surja Bakara. Edhe Hudhejfja, thot, unë mendova se kur dhe të lexon një qina jetë, dhe të bere në ruku. Vazhdoj, thot, pas një qina jetëve, dhe thash me vetën time, kur dhe të mbrije, tek fundi i surës Bëkare, atër dhe të bere në ruku. Mirë po, thot, vazhdoj, thot, i dërguari Allahu s.a.s. dhe filloj dhe lezoj surë të Nisa'e. Rënditja e Kuranit ka qenë më vonë. Për këtë arsye, këtu tregohet në këtë hadith, suretun Nisa. Edhe kjo një prej surave të mëdha të Kuranit, e cila ka përfërsisht 25 faqe. Edhe prap, Hudhejfja mendon se do ta lexojë këtë sure dhe do të bere në ruku. Prap filloj, thotë, dhe të lexoj suratu Ali Imran. Edhe kjo prej surave të gjata të Kuranit, prefërsisht e 25-30 faqe. Dashuria e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem ndaj Kuranit nuk e ka quar të ndjen lodhje duke falë namaz dhe duke lexuar Kur'an. Andaj edhe ne, në qoftë se e duam Kur'anin e Kerimin, e kemi në zemër sinqerisht për hir të Allahut, atëherë edhe nuk na vjen rand leximi i Kur'anit. Shpesh ndodh çka mund të rish në televizor kur ka dhënë ndeshje ose diçka tjetër, 2 orë gjims, ose kur ka edhe shtime të lojës, bëhen 3 orë, 4 orë, nuk e ndjen. Nuk e ndjenë se koha ka kalu shpet. A për fat të keshë të kanë kalu 3 orë, nuk e kishë fritzu në diçka të mirë. Pse, sepse atë të cilin e shqyqon, qëfta e ndeshje futbolistika apo diçka tjetër, pse e shebe zemër me plët emocione. Dhe për këtë arsye duket se koha kalon shpet. Kështu duhet tjese besimtari edhe me Kuranin. Kur diçka e don, atër të duket ibadeti, adhurimi i asaj vepre i lehtë. Edhe mund të lexosh gjysore, mund të lexosh 1 orë, 2 orë, 3 orë, 4 orë,
Kur'an dhe kjo vetëm se ta shton së më shumë imanin. Dersa kur është besimi i dobët, atër ndodh e kundërta. Sa merë edhe lexon Kur'an një faqe, dy faqe, më njerë të vinë shejtani dhe të kapë gjumi, apo fillon të tapet goje e kështu me radhë. Pse? Zemra duhet lidhet fort me Kur'anin. Duhet kemi dashuri të madhe ndaj Kur'anit. Kështu si që ka pas pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Pra, tregohet se, si që tregohem hadithin, si i dërguar Allah sallallahu aleyhi vesellem, i ka lexuar surët më të gjata të Kur'anit në namaz. Dhe surët që i ka lexuar, apo ajetet që i ka lexuar i dërguar Allah sallallahu aleyhi vesellem, në namaz, në përgjithësi, kur i kanë matë kohën, në atë kohë i kanë matur me ajetet e Kur'anit. Këtë tregon se kanë qenë shumë të lidhur me Kur'anin e Kerimin. Hudhejfja radiallahu anhu e vazhdojmë hadithin e Hudhejfës, thotë kër i lexoj gjithë të surë, për nga mërës e sërëm, Suratul Bakara, Nisa, Ali Imran, atër thotë më shkoj në mendje diçka e keqe. Qëfar valë kanë konsideruar ata të keqe? Është lodhë Hudhejfja, thot dhe më shkoj dërmend të dal prej namazit dhe të jap selam. Pas kësaj të regon Hudhejfja dhe thot se kishte raste kur vinte të thot për të bot të spi, për të madhruar Allahu, thot për nga meri së sërem e madhron të Allahu. Kur vjen të dikundi që ka tregojshte për dënimin Allahut, kërkon të mbrojtje nga Allahu të mbron për zjarmit të gjenemit. Kur përmendeshte mëshira Allahut dhe gjeneti Allahut dhul gjelal, kërkon të thot nga Allahut je prej mirësive të gjenetit. Në një hadith tjetër të cilën e tregon Muadhi radiallahu anhu, tregohet se sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka dashur Kur'anin. Jo vetëm ai ta lexon, mirë po ka dashur çka edhe ta dëgjon. Dhe një ditë prej ditësh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot Muadhit, lexom mua Kur'an. Muadhi radiallahu anhu çuditët edhe thot, o i dërguari i Allahut, si mundet unë të të lexoj ti Kur'an, kur Kur'anit e ka zbritur ti? Pra, si kur Muadhi thot se, ai cili është ma meritor, ta lexon Kur'anin një ti dhe ne të dëgjëm ti. Mirë po, shqipë nga mërës e sërëm, që ka i tha? Lexoj, tha Kur'anin, sepse unë kam dëshirë të ndëgjoj atë prej të tjerëve. Sidomos kur dikush e ka zërin e bukur. Me të vërtet, kjo është diçka shumë tërheqëse. Lexuesi i Kur'anit, kur e lexon, Kur'anin duhet ta zbukuron zërin e tij. Për hir të Kur'anit, jo për hir të tjerëve, çka këtë vepër ta bën për t'u lavdruar. Jo, ta bën vetëm për hir të Allahut, sepse pejgamberi s.a.s. ka thënë, zejinu aswatakum bil Kur'an, zbukurënja zërin tuaj gjatë leximit të Kur'anit. Edhe sahabët kur tregojnë për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, tregojnë e kemi dëgjuar thot një herë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam duke lexuar vetini o zejtun dhe nuk kam parë thot transmetues i rastit za, nuk kam dëgjuar za më të bukur se sa zëri i Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Muadhi i thot pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, si të lexoj unë Kur'an kur ti të ka zbritur o i dërguari i Allahut. Pejgamberi i thot lexo, sepse unë dëshiroj të dëgjoj Kur'anin nga dikush tjetër. Atër fillova, thot Muadhi radiallahu anhu, të lexoj Kur'an dhe kur mbrita të kajeti, fekejfe i dhe gjëna, bi kulli ummetin shahid, wa gjina bi kalaha ulai shahida, pejgamberi me tha, ndalo. Qëka të në thosë, kjo ajet,
Si do t'jesë se gjendja yte, o Muhammed, kur për çdo popull do të cilim dëshmitar dhe ti do të cilim dëshmitar për para tjerve. Atërë thot, më tha për nga mërë së sëlam hasbuk, mjafton, ndalu, dhe kur e vërejta, thot për nga mërë sallallahu aleyhi vësallam, ishte në dy sytë e ti, thot, kishte lot. Pra, e ka prekur shumë Kuranit të dërguarin ton sallallahu aleyhi vësallam. Për dëri sa, për nga mërë sallallahu aleyhi vësallam, ka qajtur gjatë lezimit të Kuranit, atër çka në ngel neve kur e lexojmë Kuran. Pse ndodhë çka shpesh e lexojmë Kuranin, mirë po nuk meditojmë dhe ndoshta asnjëherë nuk të rjedhin sytë lot. Pse? Si çka të regu Allah subhanahu wa taala, sepse zemra, kur dopsohet imani, ngurcohet derisa bëhet siguri. Dhe kur bëhet siguri, atër nuk është e butë. Zemra e butë mërzitet edhe qanë, dërsa e cila është e fort dhe imani është i dobët, atër nuk lëvis edhe nuk ndikon leximi i Kuranit tek kjo zemër. Allahu subhanahu wa taala e cek në Kuran, wa idha tuliyat alehim ayatuna zadatum imanan, për besimtar të devotshëm thot, dhe atyre kur ju lexohen ajetet tona ju shtohet besimi, apo kur e përmendin Allahun ju dridhen, ju rënqethen zemrat e tyre, apo rënqethet lëkura e tyre. Ndërsa në qëfë se nuk ndikon Kuranit të këti, atërë nuk kuptohet me njerë, problemi është se zemra është engurt. A dhe lusim Allahun subhanahu wa taala të në banë për atire të cilët i kanë zemrat e buta, meditojnë rreth Kuranit, jetojnë me Kuranin, dhe inshallah edhe vdekja në vjen duke lexuar Kuranin, si që ka ardhur Omer ibn Abdulazizit, rahimahullah, njëri prej kalifëve të drejt, i cili gjatë vdekjes së ti, pra duke e dhënë shpirtin, e ka dhënë edhe shpirtin me leximin e Kuranit. Pse kjo? Sepse si ke qu jetën që ashtu të vjen edhe vdekja. A i cili gjdo herë është me Kuranin, me dhikër, me të përmendurit e Allahut, ati edhe vdekja dhe t'i vjen qështu. Ndërsa a i cili është larkë Kuranit, është larkë namazit, është larkë të spihut, larkë fjales la ilaha illallah, mos shpreso se vdekja dhe t'i vjen me këta mirësi. Për këtë arsye, lusim Allah subhanahu wa taala, qka vdekja jonë të përfundon me fjalen la ilaha illallah, me lexim të Kuranit, apo me vepra të mira me të cilët është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Të nderuar shiques, ishin këta disa momente në lidhje me atë ne dhe Kurani, si kanë qenë gjeneratat para nesh, si ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe si duhet të jemi ne sot në ditët e sodit. Deri në takimet e ashme, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.